Na jena zgjidh vetë shok, mos më kanë deri dikun. Okej, tani unë kom najt me ty, s'kom najt, me ato kom A najt. pikërisht ke nejt, pra do të me nejt. Po, pra, po. A, Nuk ka lidhje me ne ai. Po Se na ku e kena, din ti na mor na bandit, ku e din ti mor bandit, Po se a s'ka ke nejt me lidhje. mua, as unë s'kam nejt me ty, Po unë s'ka vlerësoj si lidhje pra tiktoker, ai se me mo ne shumë se di. edhe unë e kom dhije me këtu edhe ti e ke dhije tani. Tash ata Po, s'e kanë e bërë. më jam për zotin e madh, unë kam shurr se dhije s'e kam kurr. Ne kena dhije o vlla. Jo, ti e ke dhije, unë kam shurr bandit. Karim pjeta por Jo, tani. po, ja, s'po them ashtu unë, po. Mos kishim i edhe na këtu, robt edhe na ashtu do ishim. Për zotin e madh. Edhe në WC unë jam vetvete. Po bur ti e guca kesh mo, bur ti e di e guca kesh. E, ri, bandit. Ua, Ta kum thënë herë, ti i guc njerëzit mbrapa i qet në bela. Qa bo, kush? Sa është Rebel. Me do të më lanë ato skema. Spek man. Spek to. A me bon, kush? Man, të disgusting, man. A? Qa me bon? Edhe për ministri i ban ligjin e lën pak. A po shu ja futën, e rëpte e po shu ja futën karin atij, atij, atij si bosi gangster. Atij Kuj? spihunit. Kuj? E po shu ja futën dy, She's walking, e po shu ja futën dy tre pluma. I'm walking on the floor. Nuk e di për ka ke fjalën, bravo zoti. Për atë e, Gucci, atë gangsterin. Ah, okej. Ah, okej, okej. Po po e kam pa edhe videon që ka qarku, domethënë. E po shu ja futën karin. Sa e kusha e fut me kari? Tak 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 ja ka lëshua tana bam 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 i ka thënë. Sa ka ndryshu, ë, është e njëjta situatë prap, ato shoh prap njëjtën gjë. Sa ka shoh mo, ja, ata nuk i shoh. Dhe po shan onën, po. Ata si i kanë gjujt robt. E, u, që do thonë, nuk në shë që më shok, nuk, ti duhet me hek egon tonë, ta kam thonë edhe herë, po si më duket s'kupton. Gjën, që ose dikush e bën një gjë, unë se bëj me ndryshu jetën atij me bë burr, shoko me hek egon teme, me çu teme në vend, me një me flet mirë, me hangër, me më shiju buka. Shok se di sa kupton, nuk e nuk kthehen ata në rrugë zotit kur ata që shajnë. Kur janë tipa shok. Ti e bën atë tonën për mund je mirë vet. Maraj, a kujta se pa i kthen rrugë zotit? E pe ata djelë si e prajnë në besë fajën, e pa si që shku e prajnë në besë. Pse tani kjo quhet në besë ajo jo? A? Nuk ka të preme në besën në hasmëri, o bandit. Na në motër po e prajnë në besë të dy vllaznit baka. Ue nuk kam gjë me kërken unë, vetëm unë du me të thoni diçka. Në momentin më vë se miku truni, se më të fol për këtë rast. Në momentin se m- kur thuni besë, më djeg edhe ka herë. mu. Në momentin që unë e ti na shpall hasëm, më ke sha ose të kam sha, më fal. Ah. A ka besë mos, ka mos, se jam shok me ty më va pas besë. Shok mua bet besë kur unë e ti na në hasmëri, jo shok. O bish, më vdek Nuk shënë kuptoj o bandit, se ka një herë ja put mirë zhdije, nuk jem të lut mirë ironi, jem të fol Në trët. me rob, me Ua, rob. shok, të lutem, Unë të lutem. s'kam gjë. Ua më Të lutem bandit, se jam të fol pa ironi, pasha zotin. Më kështu në sy, du me fol pa ironi. O vëlla, më shave robt, ose më fal, shava unë e ty. Njoni, s'ka lidhje. Took him 20 minutes. Po. Tani a këna besë ma unë e ti o shok? Yeah, but Ore besë s'kena, po Maroj më shok, po, mos lë besë mo, o po, ç'a do besë mo? Maroj më vëlla. Ka maru më shok besa me mua ty. Besë quhet kur unë e ti jena shok, jena një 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 Po, rrugë, vëlla, Gjë t'ja shpjegojnë edhe juve si komentoni që shtu. Jo, jo, bandit, bandit, mos mos jep keqe Po, zon. bish. Çam vëlla. Jo, nuk më ka të keqe zon fare, po shikja vërteta kush, gjë me vëmendje. Edhe në luftë ka respekt. Ku luftë respekt edhe- më? Unë të pres po. më, çfarë respekti ti? Duhet me pas respekt në luftë. Po më çfarë burg më me respekt sot ore, se ma e Po këtë po, unë. po prit o vlla, po mos e No, no, s'nu. Ka buk me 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 femër, me të dashurën. Bandit. Shqipe, rob. Bandit. Kanë çu Respekto plesh, rregullat e kanë ferrit, bandit. o vlla. Bandit janë filmu plesh. Filmu plesh. E O, për çfarë shoko, shani? bo. Për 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 çfarë kena naj naj natë sot Serbin? Se se ka, nuk ka pas respekt në luftë. E kena i natë se e kena hasëm. Po pra e ke hasëm se nuk Maroj, ka respektu. s'kam luftën. besën unë me Serbin. O bandit të lutem edhe një herë. Tani a do me fol për me për vëmendje që dalim krah po do me fol se ti e ka flet ndryshe pa ndryshe. Tani po shkruajtë në nons. Më fal, e po është zotin. Kam vëlla e të kam dasha mirë. Në momentin që unë e s'kam besë ma me ty e kena të rrëda rrugë dhe dëgjuna me një tjetër nuk ka mo kur besë në veti sepse unë as shej fjalë mo se ti mu më çon në burg. Jo ti o bandit, më fal se më të fol për ty, a e du më kuptu që të fol. Në Shkodër kanë çu plesh, a bo vrasja spektakolare, nuk kanë lënë asnjë provë, a e du një bandit, asnjë provë, zero. Policia zero informacion. Janë çu plesh. I kanë thonë shok e ke te na gjakun, ta kena vra na djalin për hasmëri, i kanë filmu me video, me video, plesh ja kanë çu policisë. Ti më tu mu, çfarë plesh më arë, vlla. Po lëni vlla, lëni më besë kur un kam besë me ty se jam tu nejtë tu punu. Në momentin që na do, e na mu gjujt, s'ka besë më shok. Rob shtëpia pra ta them i zon. Rob Po shtëpia. po jo, jena malsor, kam vlla, jena malsor, edhe për shtëpi të babit nuk ta luj fijen e penit deri si të më grin konceri, në të në ngrishe nuk ta pres besën ty si shok. Tu kush na kena më vra, tani o Fabio, o të vi me 5 vet, o 7 vet, o 12 vet, o 24 vet, o të gjuj me plum, o me dinamit, o me avion, o me dron, nuk kam besë ma me ty, as ti me mu shok. Në momentin që prishet çdo gjë, nuk e di sa të kuptu. Tani ti në mo në Far West burr, në 12 kur bin komuna mu gjuj. Çon ke muhabet, ai të kuptu çfarë do fol. Deri se prishet jo shok, po kur të prishet ta prish tash çfarë bese mo? Do një ec besën bën burg përjetshëm. Çfarë bese mo shoku? Padisin o vlla. Nuk e di sa e të kuptu, o kusho, unë nuk folin gjatë shoqënisë, gjatë punës, së gjatë jetës. O shok kur maraj Pasha këtë familjes Fabio e kanë shumë Shkodër, pasha i këtë ujë, o fakt, pasha këtë nënës, ta ja po në me prova, ta folim privat, i kanë çu plesht, o vlla, plesht, dhe më thonë tash e Fabio dush, më ka vra mashkulli mu për gjak. Më më ke vra ti mu tani Fabio, edhe më ke çu plesht të shtëpia, më thonë shok e ke dekun i të na, edhe ne kena bon na shok, e jena në rregull tani. Tani unë të kam filmu ty plesh, të, të diskutu, të më kallzu se kush ma ka vra djalin, ja kam çu policisë. Dëm bëm e ti e tërguj meshëm, s'ka mo. Ma, e di si na malsor kush apo. Ka maru. Ka maru shok. Me fol realitetin, rrim shtajmë të folim drejt, do të me kry punën tonë me shiju kafen, si në mjesht i mrapa me qetësu shpirtin tënd, me shiju bukën, me qetësu shpirtin tënd, me shiju bukën, E di se ku ka drejtësi këtu. Më shkuan dy muaj, se një vdeku dhe një në përjetshëm, i vdeku një vëllon në shok përjetshëm. Kuptimin metaforik. Je shumë gabim, je shumë gabim më plak, je shumë gabim. Unë e du një botë sikur je tu thonë ti. E du një botë sikur je tu thonë ti. Pasha Zotën. Pasha Zotën e du botën sikur je tu thonë ti. Po nuk është sikur je tu thonë ti. Nuk është. Tani me dasht e du vlla. E du sikur tu ti me norma me sene, po nuk është vlla, sepse ka hin shteti sot është shumë i fuqishëm. Shteti është i mbifuqishëm, është i plot fuqishëm, shoku nuk mund luj më një atë lojë si e do ti. Se mu më shkon mashkulli në varr, më shkon edhe mashkulli në burg përjetshëm. Edhe maroj historia më shkatrove krejt shok. E për çka për, për me të nejtu rregullave ty, se me pa kenë burri mirë, s'do ishim tu vra me ty. Edhe maroj muhabeti. Unë jam lodhë me këto. Ja, me pa kanë djën me norma, nuk më kishe prej në besë. Tani ti, unë jam tu punu me ty, ti më vjell mallin, unë të vras ty me të nejtë normave ty. Se me pa kanë burri ma mirë, se më kishe vjell mallin ti mu. Maroj muhabeti, çfarë besë me pasë, me të zhduk, me të hup edhe kufu, me ndet, i një gur, edhe me shku dhe me pi kafe në rrë. Jo, po, normat jam dakord, pa çfarë normash me ty, më po. Unë gjakun e babës pe respektoj sikur e lën Zoti, sepse janë tjerë hasëm. Hasmit e sotit janë tonë me të rina kombit. Hasmëritë e sotit janë të pllishta vëlla, nuk ka hasmëri më taman, hasmëri. Hasmëritë e sotit janë i bën gol me mall. Shoqja atje i bën golin me mall tjetrit. I merr 100 kg si e blek, edhe edhe mirë si e blek. Edhe dike se po ta pa pip motën e pip nanën. Ty tani me të respektu në ty me, me të respektu kufomën, si thot kanuni, me e kthy me shpatlla, me t'i vu durt në krys, me të pështy e me të shurë. Metaforikisht po thoj. E je me të kallzu, kur hiç mos me të kallzu. Po pse? Po se është Po të kallzoj, o vabjo, më kuptoj ty që atu, se jem dakord krejt me ty, o vlla, është drejt që atu ti me jena malsor. O jem dakord e du unë botën si që menon ti, si që të shpreh ti, jem krejt dakord, po nuk është mo koha, as veni, as momenti, as hasmi. Nuk është as hasmi që e meriton atë respekt si të thonë ti. Se si thu ti si malsor, unë kur të vras, do të me të kthy me kurriz, me të respektu kufomen, me të mu durt në zemër, me të respektu kufomen. Mirë po, se baj dot. Një, Fabio, sepse ai si vra, më thoj, sa folim, nuk është se e meriton respektin, se nuk është se më ka vra babën, as nuk më ka vra vllon, Asë po më ka ba gol. Nuk e di sa e të kuptu. Ma ka fut në buk. Nuk e di sa e të kuptu. Ai flis, nuk ka burr. Burri meriton respektin. Ku fo më një burrë të meriton respektin. E para. Edhe më dyta, që të më thush ti me respektu kanunin, duhet me palose, me, me, me respektu ku fo, me lënë shenjat e gishtat, me lënë shenjat e ADN-s. Më, më pusin men. Me të qu fjalën të shtëpia, quhet baba i X-it tani, edhe direkt me atë fjalën teme shkon komisariat. Nuk ka më koha kusho. Nuk ka më koha. Po ta qaj zoti ty për të zot hasmerin kur kon, amo edhe ne kena ma sot shprej Fabio, të njesh zotin herë kur të martohesh edhe të njesh zotin hasëm të mirë. Me të njesh zotin një par hasmerie, mas të keqes me kanë has me burr, të nërë zoti, janë rrezik pajtohesh e nuk shko kurrë këtu se ka ka burra se edhe din me lëshue fjalën e ta ulë këtë tavolinë, ka din edhe këto sene. Po jo këta kush ose sot janë hasmërit sot janë të flista o Fabio, janë ha, unë jam të një, janë hasmëri dallaveresh, hasmëri dallaveresh Fabio, janë hasmëri Mor, nuk e beso më burr, nuk nuk kanë kuptim, nuk janë hasmëri hiç. Janë hasmëri me i thonë, po janë këta janë mu zhduk, me i marrë me i fut në det. Nuk e di se sa i të kuptu shokën në, ne kom të thonë po, prit, hajde në qoftë se do në folim, këto rrim bëjmë muhabet. Janë hasmëri Ah.